Para se të ndiqni lajmin, ju lutem klikoni tek butoni subscribe për të marrë të rejat më të fundit nga showbizit shqiptar. Faleminderit. Banorët e shtëpisë më të famshme po komentojnë kudo në rrjet dhe janë kthyer në protagonistët e përditshmërisë tonë, duke transmetuar shumë emocione të forta teksa rrëfejnë historitë e tyre të dashurisë, apo edhe gjatë përditshmërisë, konflikteve dhe raporteve me njëri tjetrin. Tashmë vjen disi emisioni që i dedikohet drejt për drejt personazheve më të komentuar të momentit. Banorët do të bëjnë një program të mirëfillt radiofonik nga shtëpia më e vëzhguar dhe më e famshme në Shqipëri gjatë ditës. Gjatë bisedës me Nitën, Armaldën dhe Tanin, Luizi u shpreh se momenti më pikant i tij ishte takimi me babain e Kiares. Më ngjelen në mendje që babai i Kiares më tha çapaçul: "Ka një kategori njerëzish që tërhiqen nga epitetet tona, por ne mund të bëjmë akoma mirë. Nuk mund t'i japim njerëzve material me fjalët dhe epitetet tona që baltosen dhe vet formatin. Nuk është ndërim loje, por i kanë bërë thirrje vetes. Ki kujdes si u drejtohesh njerëzve, momentin dhe personin që ke përballë. Ato fjalë që i themi ne, mund t'i themi në një mënyrë tjetër." Kjo nuk do të thotë se Luizi do të ndryshojë, madje loja do të bëhet akoma më ashpër, ka deklaruar ai.